Ja, kështu, Matilda, kemi folur për kokë festën. Do të flasim për burrat prap. Jo, jo, për burrat nuk flasim dot, po mund të flasim për shqiptarët në timon, për shembull. Po. Është ora 7:51 e mëngjesit ditës sotme, 7 shtator, e cila për thënë të vërtetën ka nisur vrullshëm, edhe pse nuk ka nisur ende shkollat. Nëse hedhim një sy të shpejt situatës në qytetin e Tiranës, këtë mëngjes duket sigurisht situata është e skuqur pothuajse në 70% të qytetit, duke marrë parasysh nëse flasim vetëm për zonën e Unazës, duket sigur jeta ka filluar tashmë në qytet. Nëse do t'i unë t'hapë edhe kamerat, po thash ta shikonim kështu shpejt e shpejt. Po, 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 patjetër, do të kemi mundësi edhe kamerat, po ke të drejtë, Flori, në fakt jeta është shumë e vrrullshme. Nuk mund të prisnim ndryshe që t'ishte kështu e qetë, qetësia nuk ka qenë as gjatë muajit gusht, ku pjesa më e madhe e qytetarëve kanë patur mundësi të shijojnë pushimet e tyre, pra ka patur jetë aktive edhe në kryeqytet në Tiranë, ku duket se fluksi më i madh i trafikut është pikërisht në kryeqytet. Por çfarë unë jam me pikpyetje të mëdha është çfarë do të ndodhë javën që vjen. Prej datës 12 nisë edhe shkolla, si rrëdhoi ndoshta do të ketë mbi ngarkesë edhe më të madhe. Një gjë është pak po e sigurt që të dy ne do të kemi impenjime më tepër për sa kohë fëmijët tan do t'i çojmë në shkollë, jo vetëm me çuarjen dhe marrjen, por me detyrat. Ne të dy sidomos me çuarjen në shkollë do t'i çojmë virtualisht, do t'i çojmë ndoshta duke na ndjekur nga valët e Radio Tirana. Po do t'i marrim, në mos do t'i çojmë, do t'i marrim nga shkolla. Do t'i marrim. Edhe aty do të jetë një tjetër avaz, po themi, për ditëshmërisë. Bukur, pas këtij le të themi pushimit vogël, shkëmbimit batuta, do kemi mundësi tashmë të lidhemi me gazetaren tonë, e cila do të na njohë me një problematikë më vete që ka të bëjë pikërisht me zonën e Kodrës së Prifcit, ku duket sikur një sër qytetarësh kanë filluar të protestojnë pikërisht për një problem për shëmbjen e shtëpive të tyre në një rrugë e cila do të kalojë Unaza e Madhe. Në planin e vitit 1989 bëi fjalë që do të shëmbeshin 7 shtëpi, por ndërkohë sot është me pretendimin që do të shëmben 40 të tilla. Do të lidhemi tashmë me gazetaren tonë Rozeta Pisku për të njohur më tepër me këtë problematikë. Mirëmëngjes Rozeta. Mirëmëngjes Rozeta. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Flori, mirëmëngjes Matilda, mirëmëngjes gjithë atyre që janë duke na ndjekur në këto momente. Siç edhe juve e that, ndodhem pikërisht te Kodra e Priftit, pasi banorët janë kthyer sërish protestave për shkak të projektit për Unazën e Madhe që përfshin shëmbjen e 40 shtëpive. Unë aktualisht jam me zotin Ferdinand Kazaferi, i cili do të na japë një pasqyrim më të mirë të gjithë situatës në cilën ndodhen banorët. Zoti Ferdinand, mirëmëngjesi. Si është situata përsa i përket gjithë banorve që preken për shëmbjen e shtëpive tek zona e Kodrës Priftit? Atëherë ne u bë gati një vit që protestojmë, për kjo është një devim i projektit. Normalisht kur kemi ndërtuar shtëpit rreth vitit 94 deri në 98, këtu gjumë e vjetër projekt jemi këtu ku jemi ne tani. Dhe nga ky projekt preken vetëm 7 banesa, kurse me projektin e devijuar që kalon këtu nëpërmjet në mes të shtëpive, me projektin e korrikut të 2021-shit, preken 40 banesa. 80% e gjurmës së vjetër, siç e shikoni, është bosh. Mund është lënë për këtë qëllim, sepse ne, kur kemi ndërtuar, jemi informuar që tu ka një gjurmë për ndërtimin e Unazës, dhe jemi shmangur, kemi kaluar në lindje. Zonjëri që ka ndërtuar, ka vajtur kapet në bashkinë e Kohës, dhe i kanë thënë që të pjesë nuk do ndërtoni, do ndërtoni në pjesën tjetër, sepse kjo pjesë është më normalisht më e mirë për të ndërtuar për ne, për banesat, por njerëzit janë futur, në kanë ndërtuar në grop aty, dhe për të respektuar shtetin. Dhe ne jemi drejtuar që në fillimet tona, që morën vesh u miratua projekti, sepse na thoshin që ka gjurmë, ka dy gjurmë, një gjurma Adil Çaçanin të fillimisht është devijuar nga Zoti Basha Oldashi në 2012-ën, por kur erdhi qeveria e Zotit Rama në 2013-ën, erdhi me premtimin sepse do ta rishikoj, sepse është një shkelenjë drejtave të njerëzit, domethënë të ndryshosh një projekt, ndërkohë që janë ndërtuar banesat, në shtëpi ndërtohen dhe rrinë në vend, nuk mund të jenë të lëvizshme. E kuptoj. Keni ju sot një akt notarial të njohur nga shteti për tokën në cilën ju keni ndërtuar banesat tuaja? Të gjithë banorët kanë akt notarial nga pronari i tokës. Ka, sepse janë dy pronarë, një është me certifikat pronësie, pjesë tjetër është me akt notarial. Kemi aplikuar që në 2005-ën për legalizimet, gjithmonë në proces, dhe pasaj në janar të këti viti, erdhi skualifikimi. Më në kjo është një, më prapë është një shkelje
e drejtës së Luizmi në momentin që merr një banesë për të legalizuar, brenda 45 ditë duhet të ketë përgjigje që legalizohet apo jo. Dhe kjo zvarritje, ndërkohë që në vitin 2009 ka pas një VKM që na njeh si pronar të tokës dhe të banesës, ne jemi korrekt me taksat me të gjitha, dhe për këtë qëllim u jemi drejtuar që vjet në qendër shtator kryeministrit me një letër të banorëve, të frymosur nga gjithë banorët. Çfarë përmban kjo letër më konkretisht? Atëre, ne i kemi përshkruar historikun e si është problemi i gjurmës dhe i kemi kërkuar që gjurma të kalojë, rruga të kalojë në gjurmën e vjetër. Për këto arsye, e para njëherë, është një e drejtë, sepse këtu ka qenë, nuk ka se ka qenë atje dhe ne kemi ndërtuar dhe kërkojmë t'i bjem në qafë dikujt. E dyta, ka një kosto social, ekonomike, shumë të lartë. Man, 7 banesa mund të kompensohen shumë mirë me çmimin e tregut, se sa 20 banesa. Kosto e ndërtimit të rrugës, me koston që kanë, me tenderin që është bërë, është, kjo është 600 metrë si gjatësi, flasin për këtë lotin e katërt, edhe është shkon me llogaritë shkon rreth 28 milion euro kilometri, që është kosto shumë e lartë, kurse me gjumën e vjetër kosto do të jetë më ulët. Dy fish me ulët sigurisht, po edhe me ulët, besoj. Duke parë kemi tentuar gjithmonë, kemi dalë protesta, kemi nëpërmjet deputetëve zonës kemi tentuar të krijojmë një komision nga institucionet shtetërore, ARSH, bashki, Ministria e Infrastrukturës për të ardhur në teren për ta parë, sepse për ne nuk kanë ardhur në teren. Aty ka ardhur një grup projektuesish. Ata kanë bërë një projekt që ja kanë paraqitur atyre, e kanë quajtur të mirë qenë dhe nuk besoj nuk janë ndjeni. Ne prandaj kemi ngulim fort te kjo që të një takim me kryeministrin për të mësi i maja me lartë e pushtetit ekzekutiv për të ngritur një komision që do vi tashojë në vend çështën. Situatën si është? Të gjithë që e kanë parë, domethënë nuk ka mundësi që të jetë ky devijim. Ndërkohë që devijimi është. Nëse nuk e merrni këtë, nëse nuk e arrini takimin me kryeministrin, si do të vazhdojmë te situata? Ne do vazhdojmë në gjithmonë kush e ka ndjekur protestat tona, gjuha jonë ka qenë për bashkëbisedim, ka qenë miqësore, ka qenë për të ndihmuar veten në radhë parë normal, për të ndihmuar juve si taksapagus, sepse u lehtëson na kostot, për të ndihmuar dhe shtetin për të mos bërë një gabim që do ketë kosto për qytetarët e vet, por do ketë kosto pasoj morale dhe politike në fund fundit tek gjithë, domethënë ata që kanë marrë vendimarrjen. Kjo është ideja. Prandaj ne jemi të bindur të vazhdojmë me këtë rrugë. Ne nuk jemi të dhunshëm, jemi taksa pagus, jemi në qytetar të rregullt. Kjo është një zonë që s'ka pasur një problematika. Kështu që ne shpresojmë që të dëgjohet zëri jon. Do vazhdojmë me këtë rrugë deri në fund. E qartë. Përveç anës gjyqësore, pastaj që kemi një proces gjyqësor në vazhdim, por që nuk kemi ndonjë rezultat deri tani nga prokuroria. Dakor. Rozeta. E kuptoj. Zoti po. Flori? Falenderojmë shumë për këtë lidhje. Zoti Kazaferi? Unë ju falenderoj shumë dhe uroj që problemi juaj të gjejë sa më shpejt zgjedhje. Ndërkohë që linjën po ja u kaloj juve në studio. Faleminderit Rozeta. Mirë, ne do të mundohemi që hapas hapi t'i japim zë, në fakt gjithasaj çfarë do të shoqëroj edhe me pretendimet e banorëve të zonës Kodrës së Priftit, teksa kërkojnë kështu dialog me kryeministrin Rama për çështjen për fatin e banesave të tyre. Do të shkëputemi tani për një hapësirë të shkurtër reklamash për të kthyer më pas në pjesën e dytë me diskutime me të ftuarit tanë në studio.